ne dhe besojon qeveria që ka sjellu këtë, që me miratimin e këtyre ndryshimeve, pa pritmas, ne të shohim 100% formalizim të tregut. Ne do të ecim sipas një skenari dhe të jemi realist, ta synojmë. 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, 70%, 80%. Se jemi të bindur që ky treg nuk mund të formalizohet 100%. Po të formalizojmë aq sa të jetë mundur. E dëgjova këtë propozimin tuaj edhe më parë. Do më interesova. Ko, thash, shumë interesante duket. Shteti. Ta ketë. Ndërko, që mësova mbi autoritetet në Itali, mbi autoritetet në Francë, mbi kapacitetet njerëzore, mbi strukturat dhe mbi sasin e madhe të legve që duesh investuar për platformat monitoruese. Bësh fajan e miliona, miliona, miliona. Dhe ndërkohë që nëse do të imagjinonim, dhe mu përqejo si ide e pjesa ta kontrolloj shteti, nga momenti i vendimarjes dhe në momentin e aplikimit, do duheshin minimalisht 18, se mund të shkon të 28, mund të shkon të 38 muaj, mund të shkon të 28 muaj. Sot ne jemi në të situatë. Na duhet të fillojmë sa më shpejt drejt synimit për një formalizim të tregut. Që nuk të ndodhi brenda javës, brenda muajt, apo brenda vitit. Letë jemi të drejt për drejt, e sinqert kjo. Mos ta gënjim mendja që me miratimin e ndryshimeve, me strukturave, me aktet në ligjore, ne papritmas do shohim një treg të formalizuar. Jo. Nuk kanë mundur dhe nuk e kanë bërë. Shtete me kapacitete financiare, burime njerëzore, shumë të më nasë Shqipëria. Apo shtete si që përmën dhe kinën. Ndaj, në këtë situatë, çfarë bëjmë? Dhe unë besoj që qeveria shqiptare ka ardhur këto propozime duke bërë analizat e mësimëve. Pa nuk po hapi pa duar është zotë Braçet. Nuk me hapim. Pa duar është të që aktualisht. Tani, luhet ilegalisht. Tani, duhen investime të mëdha, na tha specialistin nga Italia dhe specialistin nga Franca, dhe duhet mbi gjitha një kohë e konsiderueshme për të kaluar këtë skenari që ju thoni, për të cilin thash paremisht, s'kishim dhe s'kam asë një loj kundështie. Por, thash, duhet një kohë afate kohore, shumë të më dha, dhe duhet dhe kapacitete financiare. Diku shtot 30, diku shtot 20, diku shtot 80, diku shtot 120, nëse do një platforma reale, monitoruese, jo platforma lojërësh, se platformat e lojërave i marri për sipër dhe kompanit. Dhe madje, ka dhe një sugjerim, pikërisht një nga të të autoriteteve shtetërore që ju përmendët, duhet të incentivoni kompani serioze të marri pjesë në treg dhe kriterit të keni të forta, sepse për pos shtetit, si që është organizimi, zhvillimi, dëmjetësimi, lojëve të fatit, të bazës sportive dhe lotaris, janë dhe vetë kompanit që monitorojnë njëra tjetërën. Shëmbuj në Europë se si vëndet të ndryshme në përmjet autoriteteve, po dhe në përmjet konkurencës serioze, kanë luftuar informalitetin. Pra, jemi të kjo pikë tani. Qëfar do bëjmë? Skenaria me pjesën e shtetit, kërkon shumë kohë,
kërkon dhe shumë kapacitete financiare. Skenari B është ky skenar. Skenari A e ka Italia dhe Franca, dhe Italia ka dhënë dhe ka ndryshuar ligjin para ca kohësh. Ndërkohë që fenomenet siç ishte këy fundit edhe para 3 javësh, që na bën me dije, tregojnë që edhe aty ku ka kapacitete shumë të forta nga piparja burimeve njerëzore, prap ndodhin fenomene. Në kjo fazë ku jemi, si do procedojmë? Si do ecim? Do ecim me skenarin që të fillojmë formalizimin e tregut në mënyrë graduale, pra do presim sa të bëjmë një situatë ideale, apo do fillojmë me disa masa për të luftuar ma i sa është e mundur emergjensën. Në këtë kontekst, unë bështes iniciativën e qeverisë në lidhje me këto ndryshime të shpejta. Sikundër e thash që ligji ka probleme. Po rregullojmë, po rregullime janë. Nuk po përdor një fjalë, po rregullime janë. Ka nevojë për një ligj të ri, një ligj të plot, integruar me kuptime brenda neneve, jo nene që vinë dhe nuk kuptohen apo vinë kontradiktë dhe me njëra tjetër. Nga ana tjetër, po, si sigurojmë që vendosim lojtarë serios? Na u tha qartë me një ekspert i huaj. Tha po, shtetet tha po, tha monitorojnë. Tha. A i na të regoj eksperiencën e Kinës apo eksperiencën e shumë vëndeve tjera. Por, serioziteti edhe i lojtarëve do të regoj se si do të ndërkohë. Pika nevralgjike që duhet sigurojmë, është që në këto platformat private, si i përkasin kompanive, edhe atyre që operën, edhe koncesionarit, ne të kemi sistemin e gjurëm mushmëris, e gjurëmve që lejnë. Sepse, alarmi vjen nga mundësia e manipulimit të platformave, që jep të drejtë koeficientët dhe devizin edhe të përcaktojnë koeficientët apo fituesit apo futin lojtarëve fiktiv. Ndaj, nuk besoj që jemi duke hapur pa duar është aktualisht. Po marrim disa masa për të thënë që kjo është një apo disa ndryshime të cilat mund të fillojnë dhe të formalizojnë tregun si pas një skenari. 10%, 15%, 20%, 30%, 20%, da është bërë qartë nga disa ekspertë. Nëse mendoni që viti 2024 do të agri Shqipërinë me një treg të formalizuar, jo 100%, 90%, po 70%, 60%, 80%, jeni duke parë ëndra me sy hapur. Qarta si nga ka të. Pash Zoti Gjini, Zoti Gjelili, Zoti Brache. Zoti Gjini. Kryetar, dëgjon kryetar. Dëgjosh mirë. Faleminderit kryetar. Sapo më japin këtë informacion se ishte. Franca në 2019 ka pas një operator me të drejta ekskluzive me një kapital 100% shtetëror. Në 2019 e ka ndryshuar.
e ka zhvendosur. Ndërkohë që kam edhe këtu për Italinë pse. Por po fal zoti Gjini, më fal që të ndërprerë. Ja, mirë kuptoj zoti kryetar. Për sa kohë propozimet e kolegëve deputetëve të kujton të komision nuk zhikohen se mund të ndryshojnë gjanë projekt ligj, sepse kërkojnë mjete financiare të mëdhaja, qoftë platformat, qoftë kontroli, por propozimi zotit Brashi ka të bëj me venjen shinat këti biznesi dhe thithin e taksave dhe dërimet dhe i shtetit.